Berlinit. Mbajtja në Tiranë sot e samitit procesit Berlinit është një ngjarje e madhe historike për rrugtimin evropian të Shqipërisë dhe rajonit. Ju uroj mirë se ardhjen dhe punimet e mbara delegacioneve pjesëmarrëse ka shkruar presidenti Begaj në reagimin e tij. Është një summit shumë I veçantë ky që kemi sot. Është I 10-ti I procesit të Berlinit, por për herë të parë zhvillohet në Ballkanin Perëndimor. Dhe besoj që përcjell një mesazh të fuqishëm, një mesazh të fuqishëm se sa përkushtuar jemi ndaj zgjerimit. Një nga temat kryesore do të jetë ekonomia e Ballkanit Perëndimor. Ne mund të bëjmë më mirë. Për këtë arsye kam prezantuar planin e rritjes. Duam që t'u japim qasje në tregun e përbashkët evropian, pra qasje kompanive të Ballkanit Perëndimor në këtë treg të përbashkët evropian, por për këtë na duhen reforma në Ballkanin Perëndimor dhe ata që kanë vullnetin të reformohen, ata që janë të vullnetshëm që të realizojnë tregun e përbashkët rajonal do të marrin financim nga Bashkimi Evropian. Pra është një stimul për ata që vërtet duan të ecin përpara, duan të përmirësojnë ekonominë. Dyert tona janë të hapura, kështu që le të punojmë sot për këtë plan rritjeje. Faleminderit. Ndërkohë, presidenti I Komisionit Evropian Ursula von der Leyen mbriti ditën e djeshme në Tiranë, ku merr pjesë sot në samitin e BE-s. Dhe pas mbritjes von der Leyen është pritur në presidencë nga kreu I shtetit shqiptar Zoti